Edhe Marta regjistroi vetëm 4 raste të reja me Covid në Tiranë, Krujë dhe Berat. Bie numri pacientëve të hospitalizuar dhe vetëm një prej tyre është në terapi intensive. Shefqet Ndroshi mbyllet si spital Covid dhe i kthehet normalitetit më 18 maj. Qeveria merr përsipër të paguaj interesat për kredin sovrane që sipërmarrjet përdorin për të paguar pagat e punonjësve. Këshilli i Ministrave ndryshon vendimin, por përjashton nga ky rregull biznese që kanë kredi të këqija. Nisë hapja graduale e kufirit me Kosovën, në Shqipëri po lejojnë të futen ata që kanë leje qëndrimi apo në shtetësi shqiptare. Ambasadori ynë në Prishtinë thotë se në qershor do të lejohet të udhëtojnë edhe ata që hynë për pushime. Bota po letëson masat, por në Gjermani, Korenë e Jugut dhe Kinë ritmet e infeksioneve janë shtuar këtë ditë. Numri të prekurve në shkallë globale arriti në 4,2 milion, ndërsa vdekshmëria përllogaritet në 6,7%. Tjetër takim mes qeverisë dhe federatës së futbollit për fatin e Superligës. Federata shprehet e gatshme për të përmbushur kërkesën e autoriteteve për më shumë siguri gjatë stërvitjes, por nuk ka ende një datë për fillimin e ndeshjeve. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 do të njemi me informacionet më kryesore për këtë të martë 12 maj. Ashtu si një ditë më parë, edhe sot janë shënuar vetëm 4 raste të reja me Covid-19 në Tiranë, Berat dhe Krujë, ndërsa 28 të infektuar janë shëruar. Aktualisht janë 168 persona aktiv, ndërkohë që në 2 spitalet Covid gjenden 24 pacient të shtruar, ku vetëm njëri prej tyre ndodhet në terapi intensive. 4 raste të reja me koronavirus janë identifikuar mes 243 personave që epidemiologët kanë testuar në 24 orë të fundit. E njëjta shifër u regjistrua edhe të hënën, duke i bërë 2 ditët e para të kësaj jave, ato me numrin më të ulët të rasteve pozitive, që prej fillimit të pandemisë në vendin tonë. Që nga fillimi i epidemisë, sot shënoi dita me pozitivitetin më të ulët ndaj totalit të testimeve ditore, vetëm 1,64%. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar me Covid 4 persona. 2 prej tyre jetojnë në Krujë, 1 në Tiranë dhe 1 në Berat. 876 persona janë prekur deri më tani nga koronavirusi, por shumica janë shëruar. 682 janë të shëruar, pra 78% e të gjithë personave të prekur. Në të gjithë vendin aktualisht janë 163 persona aktiv, të cilët jetojnë në Tiranë, në Krujë, në Kamës dhe në Shkodër. Lajme pozitive vijnë edhe nga spitalet Covid, ku ka rënë numri i pacientëve dhe i atyre në terapi intensive. Në të 2 spitalet janë të shtruar 24 pacient dhe vetëm njëri prej tyre është në terapi intensive. Prej 2 javësh Shqipëria nuk ka shënuar viktima nga pandemia, numri të cilëve mbetet 31 dhe epidemiologët e vlerësojnë të qëndrueshme situatën. Tirana po i kthehet çdo ditë normalitetit. Ulja e numrit të infektuarve ditët e fundit ka bërë që qytetarët të dalin më të shkujdesur në rrugë. Tirana po regjistron çdo ditë raste sporadike me Covid-19, ndaj duket se qytetarët janë rikthyer normalitetit. Në rrugë shumica janë pa maskë dhe doreza. Por ka edhe nga ata që i respektojnë këto masa. Në ditën e dytë të tyre, parukerit kanë vjuar punën me masa mbrojtëse, por duke bërë ndonjë lëshim. Vetë personeli është pajisur me përparse, maskë dhe doreza, ndërsa klientët vetëm me maskë. Tek berberët, në varësi të hapësirës nuk lejohen më shumë se 2 apo 3 persona. Të hënën u lejuan të ushtrojnë aktivitetin e tyre 11.000 biznese, ndërsa 22.000 të punësuar rifilluan punën. Mbyllet javën e ardhshme njëri nga 2 spitalet Covid. Shefqet Ndroshi do t'i kthehet normalitetit pas 18 majit, por kryeministri Edi Rama ka kërkuar gatishmëri në rast të një vale të re të infektuarve pas letësimit të masave. Shifrat aktuale të prekurve nga Covid-19 që po marrin trajtim spitalor kanë shtyrë komitetin e ekspertëve që të vendosi përkthimin e spitalit Covid-2, spitalit Shefqet Ndroshi, në normalitet. Jemi duke menduar për mbylljen e spitalit Covid-2, duke qenë se edhe numri i pacientëve është shumë, por duke fokusuar në QSUT,
nga data 18. Për kryeministri druhet një fluks i të shtuar të prekurve pas letësimit të masave 2 javët e fundit. Njerëzit u relaksuan ama se s'ka gjë etj. Kështu që ne duhet përgatitemi shumë fort për eventualitetin e një vale tjetër. Po lexoja një artikull shumë interesant për gripin spanjoll dhe thoshte vala e dytë ishte do zoti mos na sjell përpara kësaj sprove. Rama dhe Manastir Liu vizituan deponerit të depozitimit të barnave për qendrën spitalore universitare, por dhe spitaleve të tjera të kryeqytetit. Një investim ky prej 1.7 milion eurosh. Tashti përpara nuk mendohej njerë që kishte një hapësirë të tillë sepse barnat vetë ishin atë metodën i pay pas zërëse të dash, se nuk vinin fare në qësë. Edhe ashtu mungonin dhe qytetarët që detyruar të blinin barnat në farmacisë që kishin bërë si rëpuar. Fondi vjetor për blerjen e barnave për sistemin spitalor është 40 milion euro, nga të cilat afro 50% shkojnë vetëm për qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Presidenti Ilir Meta kërkon nga qeveria hartimin e një plani konkret dhe të prekshëm në mbështetje të turizmit, një ndër sektorët më të goditur nga pandemia e Covid-19. Gjatë një takimi që pati me operator turistik, kreu shteti sqaron se veç humbjeve gjatë periudhës e karantinës, shumica e prenotimeve janë anuluar, duke vënë në rrezik mbijetesën e këtij sektori. Sipas presidentit, sezoni i ri turistik parashikohet tejet i vështirë, dhe për këtë arsye ai sugjeron që me rifillimin e fluturimeve dhe hapjen e kufive toksor në bashkëpunime dhe me vendet fqinje duhet të mbështetet turizmi vendas. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar me qytetarë dhe biznese në Tiranë. Përfaqësues të bizneseve janë ankuar për rënje të xhiros, por edhe se po dëmtohen nga taksat dhe tatimet. Pas takimeve që pati ditët e fundit me përfaqësues të biznesit e sipërmarrjes, kreu i opozitës Lulzim Basha ka zbritur në terren për të parë nga afër situatën pas rinisjes së aktivitetit. Taksat nuk e paguar gjitha, me qiraje. Me qiraje. Sa e ke? Gati 800. Ke pas as zbriti as gjë. Si gjë. Don pagesat, taksa vetëm xhiro garaj gjys për gjys. Përfaqësues të bizneseve në kryeqytet që nuk e mbyllën aktivitetin edhe gjatë pandemisë, ankohen për rënje të xhiros. Si ka qenë xhiro këto 2 muaj? 70%. Ja siguracione që buhen paguar pastaj më për muaj që është barë madhe. Ujë, drita, pa diskutim. Respektojnë masat për distancimin fizik dhe higjienën, por ankohen për gjendjen e rënduar që po kalojnë. Sipas tyre, biznesi po dëmtohet nga taksat, tatimet, si dhe rënja e konsumit për shkak të pandemisë. Unë muaj që kam pas më shumë punë në gusht, e kam pas 170. Tash jo shmëllë ka pru 320. Jo të paktë janë ata që ankohen se nuk kanë përfituar nga paketat e qeverisë. Aplikuat për atë pagesën? Po. E morën? Nga akoma. E marrë apo jo? Akoma se kena marrë, ka pru 320.000 lekë pru dritën, 68.000 lekë pru ujtin. Ose jo shmëllë. Situata ekonomike që po kalon vendi ishte edhe në fokus të takimit që Basha zhvilloi me aleatët e tij. Sipas opozitës, kryeministri Rama ka braktisur qytetarët, duke çuar vendin drejt një krize të madhe ekonomike. Buxheti i shtetit do të paguaj interesat e kredisë që sipërmarrjet do të marrin për të paguar pagat e punonjësve. Në vendimin e ndryshuar, Këshilli i Ministrave ka përjashtuar nga ky përfitim kreditorët e këqij. Qeveria ka vendosur të marrë përsipër pagesën e interesave të kredisë që do t'jepet për sektorin privat për pagat e punonjësve, të garantuar nga garancia sovrane. Në një vendim të miratuar së fundi, Këshilli i Ministrave ndryshon marrëveshjen që ka bërë me të gjithë bankat që operojnë në sistemin bankar vendas, duke shtuar një nen i cili parashikon rimbursimin nga Ministria e Financave të interesave të kredive të dhëna për linjën e kreditimit të skemës së parë të garancisë. Ndryshimi do të reflektohet edhe për kreditë dhëna përpara se të merret ky vendim, duke lehtësuar nga kostot e interesave, sipërmarrësit që marrin hua për të dhënë pagat. Po ashtu marrëveshja e re heq komisionet dhe penalitetet në vonesat e pagesës së kredisë, përsa ko interesi dhe linja e saj është garantuar nga buxheti, por përjashton përfitimin nga kjo skem të kompanive që rezultojnë të jenë në regjistrin e kreditorëve të këqij. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, deri tani janë 400 kërkesa nga sipërmarrje të ndryshme për të përdorur këtë instrument financimi për një vlerë kredie prej 45 milion dollarësh, çka ka bërë që 45% e fondit të garantuar të nisë të përdoret që në 2 muajt e parë të hyrjes në fuqi të kësaj skeme. Kredia sovrane për paga i jep të drejtë kompanisë që të mos paguajë principal për 3 muajt e parë që nga momenti i tërheqjes së fondeve.
Në 1 qershor hapen kopshtet dhe çerdhet, por me rregulla të reja. Në draft parashikohen masa mbrojtëse për fëmijët, prindrit, por edhe personeli. Të vegjëlit do ta festojnë 1 qershorin me njëri tjetrin. Duke filluar nga 1 qershori, në vend do të hapen edhe kopshtet dhe çerdhet. Draft protokolli i specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik përcakton rregulla strikte për sa i përket dorëzimit të fëmijëve, si dhe masave mbrojtëse për personelin e kopshteve dhe çerdheve. Siç shkruhet në draftin që televizioni Klan ka mundur të shohë, fëmijët nuk do të lejohet të dorëzohen dhe merren nga gjyshërit, por vetëm nga prindërit. Këta të fundit nuk do të lejohet të futen brenda ambienteve të institucionit, por do e dorëzojnë fëmijën tek edukatorja, në derën e kopshtit apo të çerdhes. Po ashtu në draft është përcaktuar se nuk do të lejohen në mënyrë kategorike fëmijët që mund të kenë probleme shëndetësore, madje edhe të vegjëlit që do të futen brenda kopshtit apo çerdhes, do të matet temperatura 2 herë në ditë. Për sa i përket personelit, ata duhet të jenë të pajisur me doreza dhe maska, po ashtu edhe kuzhinierët duhet të jenë me masa mbrojtëse. Në draft thuhet se nuk do të ketë kufizime për numrin e fëmijëve, por do të përdoren të gjitha hapësirat e kopshtit dhe të çerdheve për të krijuar distancë mes fëmijëve. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Në kufirin me Kosovën, po lejojnë që të lëvizin ata qytetarë të cilët kanë leje qëndrimi apo në shtetësi. Sa i përket pjesës tjetër, duhet të pres qershorin, si shpreh ambasadori ynë në Prishtinë në një intervistë për Blerta Dalloshi Berisha. Ka nisur hapja graduale e kufirit Kosovë-Shqipëri. Të parët janë qytetarët e Kosovës me leje qëndrime apo shtetësi shqiptare, të cilët nga 11 maj janë lejuar të udhtojnë në Shqipëri për të vendosur në pronat e tyre. Në një intervistë për TV Klan, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemail Mingjozi tha se këta qytetarë duhet të vetizolohen në shtëpitë e tyre, duke respektuar rregullat e qytetit ku do të qëndrojnë. Ato mund dalin jashtë shtëpive të tyre, banesave të tyre, për të kryer shërbimet në orare të caktuara siç janë përgjithë qytetarët shqiptarë. Shtimi i numrit të rasteve me koronavirus në Kosovë e ka vështirësuar marrjen e vendimeve nga autoritetet shqiptare për të caktuar një datë të saktë se kur qytetarët e Kosovës do të mund të udhtojnë drejt Shqipërisë. Megjithatë, përmendet fillimi ose mesi i muajit qershor. Duhet patjetër shifrat të shkojnë drejt zeros në mënyrë që pastaj në mënyrë graduale njerëzit mund të lëvizin. Ka nisur edhe lejimi i qarkullimit të mallrave, por kryesisht ato që vinë në portin e Durrësit drejt Kosovës. Sipas ambasadorit Mingjozi, lirimi masiv i mallrave nga Kosova në Shqipëri dhe ana sjelltas do të bëhet në një fazë të caktuar. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Do të vjojmë të qëndrojmë në Kosovë dhe sërish me Blerta Dalloshi Berishën për të diskutuar dhe për të marrë informacionet më të reja sa i përket situatës së koronavirusit. Blerta, të përshëndes, si është situata e rasteve të reja atje? Përshëndetje Anjola, më duhet ju informoj me lajmin e fundit për fat të keq që kemi edhe një person të vdekur, është një 63 vjeçare nga Rahoveci dhe përveç COVID-19 ajo kishte edhe sëmundje të tjera shoqëruese. Derisa nuk po shkon drejt përmirësimit situata të prekurve me koronavirus, edhe mbrëm kemi pasur 11 raste të reja, ndërsa vetëm 2 të shëruar. Ka edhe raste të dyshuara pasi një pacient në klinikën intenzive këtu në Prishtinë ka rezultuar pozitiv me COVID-19, janë vetë izoluar 20 punonjës mjekësor dhe 4 mjek, 20 teknik dhe 4 mjek në klinikën intenzive këtu në Prishtinë. Ndërkohë çfarë po ndodh me masat e lëvizjes, Blerta, po vjon hapja? Me 18 është parapar të filloj faza e dytë e
e lirimit të masave, por Ministria e Shëndetësisë ka paralajmëruar se në rast se qytetarët nuk i respektojnë masat e kërkuara nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, atëherë lëret që faza e dytë do të shtyhet, por mund të shpërsohen sërish masat pasi që kemi rritje të numrit të rasteve me koronavirus këtu në Kosovë. Blerta, faleminderit për gjitha informacionet që sollën. Nga Kosova zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut për të parë situatën atje. Drejt për drejt është Xhumadie Ibrahimi, e cila sot ndodhet në Shkup. Xhumadie, të përshëndes. Sot liderët e partive politike kanë pasur një takim me presidentin Pendarovski për të diskutuar jo vetëm për gjendjen e jashtëzakonshme, por edhe për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Me çfarë qëndrimesh kanë dalë palët nga ky takim? Po përshëndetje Anjola, atëherë këtu në vilën presidenciale në Shkup tek presidenti Pendarovski ende është duke vazhduar takimi i liderëve, i cili ka filluar nga ora 13 dhe gati 3 orë është duke zgjatur, mirë po ende nuk ka përfunduar, ku në këtë takim pjesëmarrës janë të gjithë liderët e partive politike në vend, si atyre maqedone, njëkohësisht edhe partive politike shqiptare. Ashtu në bazë të disa informacioneve të cilat i kemi brenda këtu në takim, po diskutohet çështja e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, ashtu siç ishte paralajmëruar dhe mundësia ato që LSDM-ja kërkoi që kjo datë e zgjedhjeve të jetë më njëherë më datë 14 qershor, mirë po është duke u kundërshtuar nga ana e VMRO DPMN-s, të cilët kërkojnë që të përmbahet rekomandimet e Komisionit të Venecias që zgjedhjet të mbahen 60 ditë pas shpalljes së jashtëzakonshme, mirë po nga ana e partive politike shqiptare edhe më herët se pati qëndrime se janë për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme, mirë po me sa duket këtu gjatë ditës së sotme në bazë të informacioneve që kemi ka edhe kundërshtime, mirë po duke u bazuar gjithnjë në rekomandimet e veta. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe është pjesëmarrës në këtë takim dhe njëkohësisht pritet që të dalin me konkluzione se çfarë do të ndodhë dhe pse, ashtu siç e theksova, nuk ka përfunduar ende pra mbledhja dhe takimi. E qartë Xhumadie, ndërkohë sa është numri i rasteve të reja me COVID-19 sot atje dhe a pritet të ketë lehtësim të masave? Po, gjatë ditës së sotme kemi pasur vetëm 10 raste të reja me COVID-19, ku numri i përgjithshëm ka arritur në 1674 persona të infektuar. Mirë po, Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe gjatë ditës së sotme njoftoi se Komisioni për Smundje Ngjitse ka dërguar në qeveri edhe protokollin për harmonizimin e disa masave, ku gjatë kësaj jave pritet që të hapen çerdhet, qendra tregtare, ordinanca stomatologjike. Vendimi është duke u miratuar në qeverinë e Republikës së Maqedonisë, e cila është duke mbajtur edhe në këtë momente mbledhjen e radhës, mirë po njëkohësisht ai theksoi se duke marrë parasysh faktin se kemi ulje dhe situata është nën kontroll, nga java e ardhshme pritet që të ketë edhe lehtësira të tjera, ku pritet që të hapen restoranet, kafenet, mirë po nuk ka precizuar se a do të kemi edhe lehtësira në kufizimin e lëvizjes, pikërisht orën policore, e cila është ende në funksion këtu në Maqedoninë e Veriut dhe çdo ditë fillon nga ora 19 dhe zgjat deri në 5 të mëngjesit. Xhumadie, të falenderoj për raportimin e detajuar. Ndërkohë, lehtësimi i masave të ashpra kundër COVID-19 ka shtuar ritmin e të infektuarve në disa vende të botës. Kthim të situatës pas ka në Gjermani, Korenë e Jugut dhe gjithashtu në Kinë. Lehtësimi i masave për frenimin e përhapjes së COVID-19 ka shtuar ritmet e përhapjes së pandemisë në disa vende të botës. Gjermania ka shënuar 697 të infektuar brenda 24 orëve të fundit. Ritmet e infektimeve u shtuan këtë fillim jave teksa vendi ka lehtësuar ndjeshëm masat kundër përhapjes së koronavirusit. Shtim të numrit të infektuarve pati edhe në Korenë e Jugut dhe Kinë, vende që janë vlerësuar për masat e efektshme për frenimin e përhapjes së COVID-19. Rusia shënoi afro 11.000 të infektuar të rinj në 24 orët e fundit, një trend që vjon prej më shumë se një jave. Ky vend renditet tashmë i treti pas Shteteve të Bashkuara dhe Spanjës, por nga numri i prekurve në shkallë botërore, edhe pse me një ndër nivelet më të ulta të vdekshmërisë, 0.9%. Numri i lartë i prekurve nuk e pengoi presidentin rus Vladimir Putin të urdhërojë rikthimin në punë të shumicës së punonjësve, të cilët u detyruan të ndërprisnin aktivitetin për shkak të karantinës. Në pjesën më të madhe të Europës, vdekjet ditore po prekin nivele minimale. Edhe në Britaninë e Madhe këtë të martë u shënuan 210 vdekje, niveli më i ulët prej disa javësh. Në Spanjë u regjistrua numri më i ulët i 2 muajve të fundit i infektimeve ditore, 594. Numri i viktimave ditore vijon të jetë nën 200, ashtu si edhe në Itali. Shtetet e Bashkuara kanë aktualisht numrin më të lartë të viktimave dhe të prekurve në botë. Në të gjithë globin numërohen 4.2 milion të prekur, me një vdekshmëri të deri tanishme prej 6.7%.
Një firmë kineze po zhvillon një sistem syzesh të teknologjisë së lartë me të cilat mund të shohësh personat e prekur me COVID-19. Këto syze shfaqin temperaturën trupore të njerëzve në një largësi deri 3 metra. Ato mund të zbulojnë individët që kanë simptomat e infektimit me koronavirus, siç është temperatura e lartë. Temperatura kontrollohet përmes një sensori me infratkkuqe. Inteligjenca artificiale më pas përllogarit temperaturën e trupit dhe e shfaq tek syzet sipas hartës së nuancave të ngjyrave nga e verdha deri tek e kuqja, që tregojnë pjesët e trupit me temperaturë të lartë. Syzet janë zhvilluar nga një kompani kineze që prodhon pajisje për lojra kompjuterike. Ato mund të përdoren masivisht si në qendra tregtare, në aeroporte dhe në zonat të tjera me përqendrim të lartë popullsie, ku rreziku i përhapjes së COVID-19 është i madh. Firma kineze ka shitur deri më tani 1000 palë syze të tilla në parqe industriale, shkolla dhe institucione qeveritare, dhe po merr gjithnjë më shumë porosi nga vendet huaja. Kina ka nisur vendosjen e sistemit kontrollit me imazhe të temperaturës në stacionet e trenave. Ky sistem po eksperimentohet edhe në aeroportin Heathrow të Londrës. Këto syze mund të jenë zgjidhja për të kontrolluar përhapjen e koronavirusit në shumë vende të botës, ku qeveritë po lehtësojnë masat bllokuese kundër pandemisë. Sot është dita ndërkombëtare e infermierëve, por ndryshe nga çdo vit, këtë herë ajo nderon heronjt e vijës së parë në përballjen me pandeminë globale COVID-19. Këtë vit, dita ndërkombëtare e infermierëve mbart një rëndësi të veçantë, pasi janë pikërisht ata që kanë luftuar në vijën e parë gjatë pandemisë së koronavirusit. 260 infermierë humbën jetën dhe 90.000 punonjës të kujdesit shëndetësor u infektuan me COVID-19 gjatë kryerjes së detyrës, sipas Këshillit Ndërkombëtar të Infermierëve. Lutjet në meshën e së martës, Papa Francesku u dedikoi infermierëve, duke thënë se më shumë se një punë, ajo infermierëve është një profesion. Këto imazhe që po shihni ndërkohë janë simbol të momenteve të shkëputura nga puna pa orare infermierëve në të gjithë botën gjatë kohës së pandemisë. Përvjetori festohet çdo vit më 12 maj, në ditën e lindjes së Florence Nightingale, infermiere dhe themeluese e infermierisë moderne. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim 6 persona të akuzuar për trafikimin e 1.1 ton kanabis. Në shkurt të vitit kaluar, Adrian Sako, Zia Hidri, Bashkim Murataj, Gentian Ramadani, Andrea Muço dhe Mariglen Sako kanë tentuar që të trafikonin sasinë e drogës në Greqi, duke e fshehur në një kamion që transportonte krunde. Droga u gjetë paketuar në 104 thas. Të arrestuarit do të përballen në gjykatë me akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike e kryer në bashkëpunim grup i strukturuar kriminal dhe moskallëzim krimi. 4 persona, mes të cilëve edhe një nën me fëmijën e saj, kanë mbetur të lënduar me ditën e së martës si pasojë një aksidenti në aksin Elbasan Librasht. Ngjarja ndodhi në afërsitë vendit të fshatit Mëngël. Drejtuesi humbi kontrollin duke bërë që makina të rrokullisej disa herë. Persona që udhëtonin në makinë mbetën të bllokuar dhe është dashur ndërhyrja e policisë dhe zjarrfikësve për të bërë të mundur nxjerrjen e të aksidentuarve. Aktualisht ata janë në gjendje të stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. Ministri i Turizmit Blendi Klosi ka prezantuar sot në PUK ligjin e ri për pyjet, ai u kthen këto hapësira komuniteteve lokale. Ligji i ri i pyjeve, i cili u diskutua për 2 vjet në të gjithë territorin e vendit me grupet e interesit, tashmë është gati. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi e ka nisur prezantimin e tij nga PUK-a. Ligji i ri i pyjeve kërkon radhë të parë që t'i rikthejë me forcë pyjet në komunitet. Ligji i ri i jep të drejta të plota bashkive të vendit. Dëmtimi dhe prerja e pyjeve me ligjin e ri konsiderohet vepër penale dhe monitorimi do të bëhet nga bashkitë. A mund ta bëjë një institucion qendror si Ministria e Mjedisit dhe strukturat e saj? Padyshim që jo. Por bashkitë duhet kuptojnë që e kanë këtë pasuri, jo vetëm për të nxjerrë të ardhura nga përdorimi i tyre në mënyrë indirekte, por për ta pasur si pasuri të madhe ekonomike. Së bashku me pedagogët dhe profesorët e Fakultetit të Shkencave Pyjore, u hodhën aty insekti Kolosoma erkeqe, i cili do të luftojë sëmundjen e procesionares, që ka prekur pishat në 30% të territorit të vendit. Festivali i filmit në Cannes është anuluar për shkak të koronavirusit. Organizatorët thonë se mund të zhvillohet në qershor, por asgjë s'është e sigurt, sepse gjithçka varet nga ecuria e pandemisë.
Festivali i filmit në Klan nuk do të zhvillohet në maj, ashtu siç ishte planifikuar për shkak të përhapjes së koronavirusit. Në këtë kohë të krizës globale shëndetësore, mendimet tona shkojnë për viktimat e COVID-19 dhe ne shprehim solidaritetin ton me të gjithë ata që janë duke luftuar sëmundjen, thuhet në deklaratën e organizatorëve, të cilët dhanë disa opsione përfshirë shtyrjen e eventit deri në fund të qershorit. Festivali i filmit, një nga më të mëdhenjtë në botë, do të zhvillohej nga data 12 deri në 23 maj. Lajmet pasojnë një javë të tëra spekulime nëse festivali, i cili tërheq mira kineast, personazhe të famshëm dhe drejtues në qytetin francez, do të jetë në gjendje të shkojë përpara. Festivali është ngjarja e fundit në industrinë e argëtimit që u shty ose anulua përfshirë publikimin e filmave me buxhet të madh si No Time to Die dhe Mulan, si dhe festivalet muzikore Glastonbury dhe Coachella dhe mbyllja e teatrove në Londër e Broadway. Ndërsa në Gjermani, me lehtësimin e masave të karantinës, kanë nisur festat. Në njërën prej tyre, organizuar në kushte mjaft të veçanta, morën pjesë qindra persona. Gjermanët nuk kanë pritur hapjen e klubeve të natës të mbyllura si pasojë e pandemisë për të festuar. Qindra janë mbledhur me makinat e tyre në një superfest e para e organizuar në kohë pandemie. Tingujt tekno dhe entuziazmi i DJ-it kanë zbavitur të pranishmit, të cilët kanë respektuar rregulloren me vetëm 2 persona në çdo makinë. Sipas organizatorit, i cili ka 32 vite që bën këtë punë në Gjermani, atmosfera ishte mbase më e mirë se në një klub nate, pavarësisht fitimeve shumë më të vogla. Gjermania renditet e 5 sa i përket numrit të infektuarve me COVID-19, pas Shteteve të Bashkuara, Spanjës, Italisë dhe Francës, por ka arritur të mbajtë të ulët relativisht numrin e viktimave si pasojë e kryerjes së hershme të testimeve. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni radhës vjen në orën 19:30 minuta. Bashkë ndajemi këtu në Tashë.